ftuar profesor Kosta Barjaba, i cili do të na flasë për çështjet sociale dhe të sistemit të mbrojtjes shoqërore në vend. Përshëndetje dhe mirë se erdhët. Është kënaqësi t'ju kem në studio. Atëherë, si paraqitet sistemi i mbrojtjes shoqërore në vendin tonë? Sistemi i mbrojtjes shoqërore në Shqipëri aktualisht është shumë problematik. Pra, mund të themi, jo duke bërë lojë fjalësh, por duke shprehur të vërtetën që sistemi i mbrojtjes shoqërore në vetvete është një sistem i pambrojtur për vete. Çfarë do thotë kjo? Kjo do thotë që sistemi i mbrojtjes shoqërore nuk furnizohet me burime dhe mbështetje nga një model ekonomik i zhvilluar, ose nga një model ekonomik i cili synon përmirësimin e cilësisë së jetës së popullsisë. Kështu që çfarë do thotë kjo? Kjo do thotë që për shembull, një nga treguesit e pamjaftueshmërisë së modelit për t'ju shërbyer dhe për të përmirësuar jetën e qytetarëve është mungesa e hapjes së vendeve të punës. Nëse i referohemi përfundimeve të një pasqyshme të Bankës Botërore ose institucioneve të tjera ndërkombëtare që monitorojnë dhe vlerësojnë situatën ekonomike dhe shoqërore në Shqipëri, rezulton që një nga përfundimet e tyre konstante ka qenë që niveli i hapjes së vendeve të punës në Shqipëri është ose në nivele minimale ose zero. Pra në Shqipëri nuk hapen vende pune, por ka njerëz që dalin nga tregu dhe lirojnë vendin të atyre që hynë në treg, duke qenë shumë e kufizuar hapja e vendeve të reja të punës. Pra ky është një defekt që në vetvete nuk e ka sistemi i mbrojtjes shoqërore, por që vjen nga modeli ekonomik me të cilin mbështetet ky sistem, pra nga ekonomia dhe nga burimet. Mm-hmm. Përveç kësaj, sistemi në vetvete ka edhe defekte të tjera që janë, si thua, defekte ekzistenciale ose ontologjike të sistemit. Për shembull, një nga këto defekte është varësia e lartë që ka sistemi prej qeverisjes. Pra, nuk flas për qeverisë, por për qeverisjeve. Çdo thotë, kjo do thotë që sistemi në vetvete është një sistem kryesisht publik, i varur nga qeveria dhe nuk ka kurfar autonomie ose imunitetit të brendshëm që të përdor burimet e veta atje ku janë nevojat më të mëdha, por që burimet shkojnë atje ku vendosin qeveritë. Dhe qeveritë jo gjithmonë janë në gjendje të diagnostikojnë dhe të kurojnë plagët që ka shoqëria, sepse qeveritë kanë interesat e tyre. Shoqëria nga një ka nevojat e saj, popullësia ka nevojat e saj, të varfrit kanë nevojat e tyre dhe të cilat jo gjithmonë përputhen me nevojat e qeverive, sepse qeveritë dhe të qeverisurit e shikojnë botën ndryshe, pra në një pikë të ndryshme. Një përveç kësaj, një tjetër varësi e sistemit të mbrojtjes shoqërore është varësia që ka nga buxheti i shtetit. Pra, sistemi i mbrojtjes shoqërore operon kryesisht me burime financiare që publike, me financa publike që vijnë nga buxheti i shtetit. Ndërkohë që është në natyrën e një sistemi të mbrojtjes shoqërore dhe siç funksionon aktualisht në shumë vende të zhvilluara, edhe të pazhvilluara, por që tentojnë të zhvillohen vende në zhvillim, madje edhe vende të botës së tretë që sistemet e mbrojtjes shoqërore kanë element privat, pra kanë burimet e tyre që vijnë nga sektori privat. Për shembull, dhe po të marrim dy kolona të sistemit që janë shumë të varur nga buxheti, nga financiat publike. Është kolona për shembull e arsimit dhe formimit profesional. Mm-hmm. Në Shqipëri sistemi i arsimit dhe formimit profesional është jo kryesisht, por tërësisht publik. Me shumë pak financime nga sektori privat, nga donatorë privat. Ndërkohë që çfarë ndodh? Po ti referohemi për shembull Anglisë, që është mbretërisë bashkuar, që është nga vendet që ka, ose Gjermanisë, që ka sistemin e arsimit dhe formimit profesional shumë të zhvilluar, dhe që ky është edhe një nga arsyet që këto vende kanë nivele të ulta papunësie. Burimet e financimit të formimit profesional janë private. Janë gati 80-90% private dhe shteti, qeveritë kontribuojnë me me kontribute modese financiare, por kontribuojnë shumë me politika, me mbështetje, me politika që nxisin zhvillimin e sektorit privat etj. Ose të marrim një element tjetër, që varësinë e skemës së pensioneve nga buxheti i shtetit. Në Shqipëri ndodh si rrallë në një vend tjetër që kemi një sistem pensionesh kontributiv në teori. Pra kemi një skemë kontributive por që rreth 30% e transfertave në skemën e pensioneve vjen nga buxheti i shtetit. Gjë që është që e bën skemën e pensioneve shumë vulnerabël, sepse ku të kesh sistem kontributiv do të thotë që pensionet të financohen nga kontributet. Mm-hmm. Por ç'ndodh që 1/3 e fondit pensionave financohet pra nga buxheti i shtetit. I qëndroni pra ende konstatimi që skema e pensioneve është në rrezik falimentimi apo
Po, i, një alarm shoqëror? I kam qëndruar dhe vazhdoj të qëndroj konstatimit që skema e pensioneve në Shqipëri është shumë e rrezikuar. Dhe është shumë e rrezikuar se sa që po të mos ishin burimet e financimit nga buxheti i shtetit, skema binde. Mm-hmm. Ose një në dy pensionist, një në tre pensionist nuk do merrte pension. Dhe pse është skema në rrezik falimentimi? Meqë ta shtjellojmë pak më gjerë idenë e rrezikut, e rrezikeve që vijnë skemës. Skema është në po të shikojmë, skema ka tre, si thua, operator. Mm-hmm. Pra ka pjesëmarrës në skemë, pra ka përfituesit, pra pensionistët. Shqipëri ka rreth 560-560,000 pensionistë, shumica e të cilëve marrin pension minimal. Rreth 60-70% marrin pension minimal, dhe pensioni minimal nuk mjafton për të përmbushur as gjysmën e shpenzimeve tyre mujore. Pra, me pensionin minimal që marrin, 60-70% e pensionistëve mund të nxjerrin vetëm gjysmën e muajit. Me se do jetojnë gjysmën tjetër? Tjetër. Pra, pensionistët ankohen se përfitimet janë të ulta. Kontributësit që marrin pjesë në skemë, pra punëdhënësit që furnizojnë skemën me kontribute, ankohen se kontributet janë të larta. Dhe faktikisht, për nga cilësia e jetesës në Shqipëri dhe niveli i pagës në Shqipëri, kontributet pavarësisht se qeverit synojnë të ulin etj. Për të zgjeruar bazën kontributive, por kontributet mbeten të larta. Mm-hmm. Por çfarë duhet bërë për të pasur një institucion efikas që të merret me pension? Atëherë çfarë duhet bërë? Një nga gabimet, si thosh, të politikave që ka sjellë skemën e pensioneve në këtë gjendje, është mungesa e një lidhje organike midis politikave të punësimit dhe politikave të pensioneve. Defekti më i madh i skemës së pensioneve është numri i ulët i kontribuesve. Çfarë ndodh? Aktualisht fondi i pensioneve është gati $1 miliard, $900 milionë. Mm-hmm. Por dhe kemi rreth 650,000 kontribues. Numri i kontribuesve nuk është rritet, bile po të krahasojmë shifrat e vitit 2012 me 2011, në 2012 kemi pas është ulur me 10% numri i kontribuesve. Pra kemi një numër të ulët të kontribuesit. Por ç'ndodh? Ndërkohë në Shqipëri kemi informalitet të lartë. Ndodh që forca, po t'i referohemi burimeve të instatit, për shembull, rezulton që në Shqipëri kemi rreth 1.1 milion njerëz që janë në forcën e punës, të cilët duhet të derdhin kontribute, sepse në forcën e punës bëjnë pjesë edhe njerëzit që punojnë, edhe njerëzit që janë të papunës zyrtarisht. Kontributet e cilëve duhet mbulohen. Pra, në Shqipëri duhet kishim 1.1 milion njerëz që paguajnë kontribute dhe që duhet të furnizonin skemën e pensioneve. Por ç'ndodh? Sa kemi? Aktualisht kemi 650,000. Pra rreth 450,000 kontribues mungojnë në skemë. Ku janë? Ata janë të shpërndarë, punojnë pa paguar kontributet, fshehin kontributet, kemi evazion kontributive etj. Pra, vetëm nëse, agjensit ose institucione shtetërore që kanë për detyrë të zbardhin atë që ne në fjalorin e përditshëm qytetarët i quajnë puna e zezë, por që në gjuhën teknike shkencore quhet puna informale, pra vetëm nëse zbardhet puna e zezë ose luftohet informaliteti, skema e pensioneve shëndoshet, pra arrin gati 1-2-1. Pra të kemi dy kontribues për një përfitues. Dhe nëse realizohet dhe objektivi i guximshëm politik dhe komandar që ka marrë kjo qeveri për të hapur 300,000 vende pune, atëre skema fuqizohet edhe më tej dhe kemi një skemë pensionesh gati në kushte luksoze. Domethënë mund të shkojë tre kontribues për një përfitues, që është skemë e qëndrueshme. Pra kjo është njëra rrugë dhe nuk mund të ketë. Un i jam përmbajtur dhe i përmbajmë parimet që nuk mund të ketë reformë të pensioneve pa një reformë të thellë në tregun e punës, dhe cila nuk mund të realizohet pa një reformim, riprogramim të prioriteteve të zhvillimit ekonomik, të cilët duhet vënë në plan të parë ata sektor të zhvillimit ekonomik që hapin vende pune për një periudhë sa më të shkurtër dhe me një kozjatë sa më të madhe dhe me kosto sa më të ulët. Pra, nuk është se kërkohet në një inteligjencë e madhe, kërkohet vetëm një vëmendje për të diagnostikuar modelin e zhvillimit ekonomik, për të matur produktivitetin dhe koston e punës të sektorëve të ndryshme dhe për ti dhe me përgjegjësinë e nevojshme politike, njerëzore, kombëtare, etj. Qeveria duhet të nxjisë zhvillimin e tyre sektorëve që japin këtë produkt. Pra, kjo është sektor duhet të po në Shqipëri nuk është se ka studime që masin produktivitetin dhe koston e sektorëve, por mund të them paraprakisht për shembull që nëse nxitet
dhe formalizohet tregu i punës në bujqësi, për mua është një burim shumë i madhë. Ose në sektorin e turizmit dhe të shërbimeve, ose mbështetja për shumë dhe fasonve. Dhe sepse këto janë sektorë të cilat kosta e punës, cilat është shumë e ulët, për shumë në industrinë e ndërtimit, në turizm, të shërbimeve, të fasonerisë dhe në bujqësi, kosta e ndërtimit është shumë, kosta e një vendi pune është shumë e ulët se sa në sektorë të tjerë. Pra, riprogramimi, thami modelit ekonomik për të hapur shumë vende pune. Tjetër, por ka mund të bëhen edhe operacione edhe brenda skemës. Që mund të lidhë, e cila lidhet pra me zhdukjen e disa defekteve, por edhe të padrejtësive sociale që përmban brenda skema. Çfarë ndodh me skemën e pensioneve? Për shembull, sot ka njerëz, pra, diferenca midis kontributeve minimale dhe maksimale brenda skemës së pensioneve është 1.5. Domethënë, një person ka paguan marr përfillon një kontribut një punonjës i cili paguan 5 herë më shumë kontribute se sa një tjetër. Pra nëse dikush paguan 50.000 lekë të vjetra kontribute për pensionin, është dikush tjetër që paguan 250.000. Por ç'ndodh? Ky që paguan 250.000 nuk i lejohet që të marrë një pension 5 herë më të madh se sa ky tjetri që paguan 50.000. Jo, politika e tanishme e skemës së pensioneve thotë që ti do marrësh pension maksimumi 2 herë më të madh. Pra ky paguan 5 herë më shumë dhe merr 2 herë më shumë. Pra është një padrejtësi e madhe. Çfarë është kjo? Kjo sjell një dekurajim të njerëzve për të paguar kontributet. Pse ti paguaj kontributet kur unë ato pare, sepse njerëzit bëjnë llogari thonë unë ato pare më mirë, ose investojnë në një vend tjetër, ose i fus në bankë, ose ku diun bën një gjë tjetër, sesa të paguaj në skemën e pensioneve që të marrë pension X që me cilën ka lidhje fare. Pra kjo nxit evazionin kontributiv. Përveç kësaj, një rrugë tjetër për fuqizimin e skemës dhe për shëndoshjen e saj, mendoj se do të ishte dhe ngritja e kolonës së dytë. Sistemi i pensioneve në Shqipëri, skema e pensioneve është përfituar me tre kolona: sigurimi i detyrueshëm, sigurimi privat dhe sigurimi i vulletar. Dy kolonat e para dhe e treta funksionojnë. Kolona e dytë, pra, që do thotë që skema kontributet janë të detyrueshme, por menaxhimi një pjesë e fondeve të pensioneve të menaxhohet nga operator privat. Kjo nuk po ndodh në Shqipëri dhe kjo nuk po ndodh më shumë për shkak të konservatorizmit të qeverive dhe të stepjes i qeverive për të aplikuar si kolon. Pra, kjo ekziston si mundësi ligjore, por nuk zbatohet. Në një farë mënyre që të gjitha qeverit në Shqipëri mund të akuzohen se kanë shkruar ligjin e pensioneve me stepjen e tyre ose me atë skepticizmin e tyre për të ndërtuar këtë kolon që mund të ishte një operacion shumë efikas për fuqizimin e skemës së pensioneve, sepse dihet që sektori privat është më produktiv, më eficient dhe më dinamik se sa sektori publik. Dhe një rrugë tjetër që mendojmë mund të ishte shumë e fuqishme për të shëndoshur skemën e pensioneve, por që elementet të saj përfshihen në legjislacionin shqiptar, por që legjislacioni në këtë aspekt duhet ripar dhe riformuluar, është që përdorimi i fondit të pensioneve, përdorimi, menaxhimi i pjesës të fondit të pensioneve nga kompani financiare, në ato që në botë sot quhen hedge funds, që 10-15 vitet e fundit kanë revolucionarizuar botën financiare dhe gjithë sistemi financiar në vendet e zhvilluara. Dhe këto janë kompani private të cilat menaxhojnë fondet të mëdha, por dhe investojnë ato në sektor me fitim shumë të madh, me efikasitet shumë të lartë dhe që mund ta furnizojnë skemën e pensioneve me thosh në mënyrë shumë dinamike dhe me një eficiencë shumë të lartë. Dhe deri tani legjislacioni shqiptar lejon përdorimin e fondit rezervë të pensioneve që shkon deri në 80, që është paga shumë deri në 80 milion euro teorikisht, por që asnjëherë nuk ka arritur në këtë nivel. Menaxhimi i këtij fondi për investime lejohet nga ligji, por praktikisht është bërë shumë pak, vetëm janë bler me këtë fondin rezervë pensioneve bono thesari. Pra parimi i investimit të fondit rezervë të pensioneve është atje ku ka sigurim më të lartë. Unë mendoj që parimi duhet kombinuar, siguria më e lartë duhet kombinuar dhe me fitimin më të lartë. Dhe ka vende të zhvilluara që nuk është një tabu menaxhimi i fondeve të pensioneve nga kompani private, sepse përvoja e mjaft vende ka treguar që këto kompani janë shumë të suksesshme
dhe risku që kanë ato është vetëm teorik, se praktikisht ato kanë, sidomos në Shtetet e Bashkuara ose edhe në vende të tjera të zhvilluara, janë shumë të dobishme dhe kanë pushtuar, si thua, shumë zona të edhe të sektorit publik, por edhe të përgjithsisht të sektorit të mirëqenies. Qartë, momentalisht kemi moshën e daljes në pension, moshën 60 për gra dhe 65 për bura. Ka nisur të hapet disa herë diskutimi për zgjatjen e moshës së daljes në pension. Si u duket juve kjo ide? Mua më duket që rritja e moshës së daljes në pension nuk është zgjidhja e dur. Unë po të rikthehemi në kohën e diskutimit të programit të Partisë Socialiste, të programit politik, elektoral, i cili është shënuar aktualisht në program qeverisës. Unë jam përmbajtur gjatë kësaj periudhe ides që rritja e moshës së pensionit, e para, nuk është opsioni i parë, nuk është opsioni i vetëm, dhe nuk është opsioni i tanishëm, dhe vazhdoj të përmbajem kësaj filozofi dhe këtij qëndrimi. Për mua, zgjidhja, rritja e moshës së daljes së pensionit nuk e zgjidh problemin e fuqizimit të skemës së pensionit. Pse nuk e zgjidh? Sepse ne kemi problemin që ka skema e pensioneve është që ka një numër të ulët kontribuesish. Dhe pra, me dhe çfarë kërkohet? Për të shëndoshur skemën duhet pra të hapim vend e pune që të rrisim kontribuesit. Jo të ulim, sepse të rritësh moshën e daljes së pensionit do të thotë të paksosh numrin e përfituesve. Pra, në vend që të rrisim numrin e kontribuesve, pra njërën anë të ekuacionit ne zvoglojmë anën tjetër. Por nuk është kjo zgjidhja. Pse e para njëherë sepse parimisht nuk shkon me filozofinë e fuqizimit të sistemit. E dyta, po ti referohemi moshës së daljes së pension në vendet e Europës, po të marrim vendet e Europës, mos të largohemi me mëtej, do shkojmë që vetëm 4 vende europiane e kanë moshën e daljes së pension mbi 65 vjeç për burrat. Dhe këto vende janë Islanda, Irlanda, Norvegjia dhe Izraeli. Pra pa në një ndikim të ndjeshëm në tregun europian të mirëqenies, dhe vende që kanë specifikat e tyre, tani Islanda me një popullsi shumë të vogël, Irlanda një vend specifik, Norvegjia diku në Skandinavi, Izraeli është edhe gjeografikisht jashtë Europës, pra po të referohemi vendeve tradicionale të Europës, si që janë vendet e zhvilluara, Franca, Italia, Gjermania, Mbretëria e Bashkuar, pra mosha e daljes së pensionit është në kufit 60, 62, 65. Pra, nga ana tjetër, çfarë ndodh në Shqipëri? Në Shqipëri, Shqipëria ka një popullsi me moshë shumë të re. Shumë të re, bile nga me mund të them që ka popullsi më të re në Europë. Dhe ka një popullsi rinore të arsimuar, që është jashtë tregut të punës. Po ti referohemi të dhënave jo zyrtare, po që gati zyrtare, janë sepse askush nuk e mohon popullsinë e rinisë. Popullsia e rinisë është të kufit 50-60%. Pra më shumë se gjysma e të rinjve që janë në moshën e punës dhe kërkojnë punë janë pa punë. Ministri Velia e përmendi pak ditë më parë se është masën 60%. Ministri Velia e përmendi 60%. Atëre, të lutem shumë, nëse kemi 60% të rinjve pa punë, atëre, si do bëjmë ne që dhe këta të rinj një pjesë e zgjidhjes problemit, përveç krijimit të vendeve të punës, është delirimi i vendeve të punës nga ata që dalin pension. Pra, ne kemi një dhe ne kërkojmë ti mbajmë këta në treg e punës akoma dhe duke mbajtur këta 65, 67 vjeçarët në treg, atëherë çfarë bëjmë? Kufizojmë vendet e punës për të rinj. Pra, indirekt u them këtyre rinj prisni ju sepse ne na duhet të fuqizojmë skemën në një rrugë kështu të gabuar. Çfarë mund të bëjmë për të rregulluar balancën mes kërkesës dhe të them dhe një argument tjetër. Mosha të dhënat zyrtare tregon që nga personat e moshës nga 60 deri 65 vjeç një pjesë e mirë e tyre janë të papunë. Pra, praktikisht këta pensionistë që ne kërkojmë turisim, këta punonjës që ne kërkojmë turisim moshën e daljes së pension, praktikisht janë të papunë. Pra, ne nuk rrisim moshën e daljes së pension, por ne ushtym afatin e fillimit të pensionit. Ata mezi presin të marrin pensionin, ju themi do prisit të 3 vjet, 2 vjet. Në këtë mënyrë bëjmë gati një masakër sociale të heshtur me një grup shumë të madh të popullsisë, e cila vetëm pret pensionin. Çfarë mund të bëhet? Pra mund të bëhet ajo që thashë, po mund të ketë një rritje të moshës së daljes së pensionit për gratë, sepse unë nuk e kuptoj pse duhet që diferenca të jetë 5 vjet, sepse faktikisht gratë përfitojnë, gratë dalin në pension në moshën 60 vjeç dhe jetojnë jeta mesatare e grave në Shqipëri 81 vjeç. Pra gratë përfitojnë mesatarisht 21 vjet pension. Nësa burrat dalin në pension në moshën 65 vjeç dhe mosha mesatare e burrave është 78 vjeç. Pra burrat përfitojnë 13 vjet pension. Pra gratë përfitojnë numerikisht 8 vjet pension më shumë
se sa burat. Unë mendoj që kjo është një padrejtësi që u bëhet burave, por është një padrejtësi që u bëhet grave duke i nxjerrë nga tregu i punës në një moshë që ato janë të afta. Dhe mosha e rritjes e daljes së pensionit për gratë mund të rritet një 2 vjet, por me kusht që gratë janë në sektorin e prodhimit, të shërbimeve, në punë të vështira, nëse dëshirojnë të dalin në pension në moshën 60 vjeç të dalin, ndërsa ato që janë në sektor që nuk duan të dalin në pension, sepse ju imagjinoni çfarë do të thotë, çfarë mund të t'i ndodhë një grua që është 60 vjeç e punon në një institucion qendror. Ajo lebetitet kur i vjen mosha e pensionit, pra mund të rritet deri në 2 vjet mosha e daljes në pension për gratë që duan të dalin. Tu pra tu lejohet e drejta, tu jepet e drejta që dalin 60 vjeç dhe kufiri ligjor të shkruhet në moshën 62-63 vjeç. Kjo mund të jetë një zgjidhje. Pra, për të zgjidhur pra problemin e fuqizimit të skemës së pensioneve, duhet të krijojmë një sinergji të fuqishme midis politikave të punësimit dhe politikave të pensioneve në mënyrë që skema e pensioneve të fuqizohet, të furnizohet gjithnjë me kontribute të cilat vijnë nga hapja e vendeve të punës. Duhen bërë operacione në skemë nëpër hapjes së kolonës së dytë, që është sigurimi i detyrueshëm, pra fondet e grumbulluara nga skema nga sigurimi nga kolona sigurimi i detyrueshëm të përdoren të menaxhohen nga një pjesë nga fonde private të pensioneve brenda vendit. E treta, të krijohet mundësia fondeve private të pensioneve, kompanive të fuqishme financiare dhe ndërkombëtare të menaxhojnë një pjesë të fondeve të pensioneve për ta rikthyer, pra për të rikthyer këto para në skemën e pensioneve në një pra në mënyrë të shumëfisht, dhe në këtë mënyrë do të krijohen mundësitë që rritja e pensioneve, sepse në Shqipëri kemi pasur çdo një korrik pensionistët u thuhet që do rritet pensioni 2%, 3%, 6% ku diun, por që pensionistët nuk marrin, nuk është një rritje ndjeshme. Kjo është një rritje për mendimin tim thërrimore që vjen e sforcuar nga buxheti i shtetit dhe nuk vjen nga burimet e skemës. Ndërsa, nëse ndiqen këto politika që përmendëm, që diskutuam bashkërisht, atë do të krijojnë mundësi që skema e pensioneve të mbajë vetveten dhe rritja e pensioneve të jetë edhe më e madhe, por edhe më e qëndrueshme dhe të vijë nga vetë burimet e skemës. Në këtë mënyrë pra në Shqipëri do të kemi një sistem mirëqenieje të cilësor dhe kushte më të mira jetese për të gjithë. Dhe tjetra, dhe rikthehemi tani në atë që thamë në fillim, që pensionet minimale arrin të përballojnë vetëm gjysmën e kostos jetesës së pensionistëve, sepse po të krahasojmë pensioni minimal në Shqipëri duhet të tentojë minimumin jetik. Por nëse pyesim se sa është minimumi jetik, askush nuk e di, sepse qeverit as e kanë llogaritur, as e kanë shpallur minimumin jetik. Llogaritja dhe shpallja e minimumit jetik është një detyrim kushtetues politik, kombëtar, njerëzor i qeverive. Qeverit të nuk e bëjnë. Sepse nëse njerëzit e dinë se sa është minimumi jetik, atëre edhe paga minimale duhet të tentoj minimumi jetik, edhe pensioni minimal duhet të tentoj minimumin jetik. Tani, por çdo thotë kjo? Kjo do thotë që qeverit me politikat duhet që ofrojnë qytetarve mundësit minimale për të jetuar. Nga anë tjetër, qytetarve nuk mund të shërbehet vetëm me përfitime, me thjesht rritje, me përqindje pensionesh, por qytetarve dhe jeta e pensionistëve përmirësohet në përmjet shërbimeve më të mira publike dhe sociale për pensionistët. Dhe mendoj që ka vende që aplikojnë politika të veçanta sociale për pensionistët, politika të veçanta publike për ta, dhe kjo duhet të pasohet për cilësia e jetës së pensionistëve, mund të përmirësohet duke kombinuar rritjen e përfitimit të pensionit me shërbime më të mira publike. Se për shembull, nëse të përfitojmë, kemi në fshat një çift pleqsh, pensionet të cilët marrin 100.000 lekë të vjetra dhe u rritet pensioni 2%, ose 10%, dhe në korrikun që vjen do marrin 110.000 lekë. Tani si është më mirë për këta? Është më mirë për këta që të rrisim 10% masën e pensionit apo të gjejmë punë për djalin të cilin e kanë pa punë shtëpi? Ndalemi pak tek çështja e rinëve tek papunësia. Si u duket propozimi dhe premtimi i gjatë fushatës si Partisë Socialiste, pra i majorancës së sotme, për punësimin e 300.000 të rinëve? A mendoni se Shqipëria është në gjendje të bëjë një punësim të tillë? Unë mendoj se është në gjendje. Dhe këtu ka një keq kuptim, ose ka disa keq kuptime në shifrën 300.000. Njërë, shifra 300.000 nuk është një shifrë e shpikur, por shifra 300.000 ka ardhur edhe nga nevoja për, siç përmenda, për fuqizimin e skemës së pensioneve, por edhe nga burimet e brendshme që ka Shqipëria për të krijuar punë, për të riprogramuar modelin ekonomik dhe për të ndërtuar një model ekonomik më dinamik dhe më punë krijues. Pra, tani, këtu janë bërë disa herë ky element programor,
dhe dje programor dhe elektoral dhe sot qeverisës, është kritikuar se thonë që ku do gjenden burime dhe janë përpjekur të ndërtojnë tabela shumëzimit dhe thonë që 300.000 vende pune, erë kaq mijë euro, e kështu, ku do gjenden këto para. Tani, parat për hapjen e një vendi pune, nuk janë njësoj si parat për ndërtimin e një rruge, që ka një kosto për kilometër. Se themi do ndërtojmë një rrugë 200 kilometra, një kilometër bërë me satarisht 1 milion euro dhe në nërnaduen 200 milion euro për ndërtuar një rrugë 200 kilometra. U me dojë që kostoja e hapjes së 300.000 vende pune nuk llogaritet në këtë mënyrë. Kjo do thotë që gjithë buxheti, ose gjithë modeli i zhvillimit ekonomik të Shqipërisë duhet vjet në funksion të këtij objektivi. Pra, duhet të riprogramojmë, duhet të jepet përparësi atyre sektorëve pra që gjenerojnë vende punë, sepse nuk ne nuk mund të themi që shko, ne do mbështesim turizmin, do mbështesim turizmin për këtë qëllim dhe do mbështesim dhe do japim fondet industrisë turistike kaq para për kaq vende pune. Jo, duke mbështetur, duke bërë një prioritet zhvillimin e turizmit, turizmi hap vende pune dhe në mënyrë të vetvetëshme investimet që vijnë në Shqipëri, investimet që bëhen në Shqipëri përkthehen në vende pune. Tjetër çfarë mundësie ka? Në Shqipëri e ju e dini që kjo punë e koncesioneve dy vitet e fundit është bërë legend, është bërë gati si e modës. Jepen koncesione këtu atje hidrocentrale miniere shumë gjën. Por nëse këto politika koncesionare do të kombinohen me detyrimet për hapjen e vendeve të punës. Domethënë, nëse një kompani e huaj dëshiron të marrë në Shqipëri të shfrytëzojë minerën në X vend, atëre, po, kjo e drejt do të njëhet, por në shkëmbim që përveç detyrimeve të tjera, duhet këtë, e para njerë, duhet të punësoj të gjithë personalin teknik punëtorët vëndas, por dhe dita duhet të hapi kaq vende pune, dhe detyrimi për hapjen e vendeve të punës duhet të jetë një detyrim kontraktual. E njëta gjë mund të bëhet edhe për investimet e huaja direkte. Pra, investimet që vijnë në Shqipëri mund të kombinohen edhe politikat e investimeve me detyrim për hapjen e vendeve të punës dhe qeveria nga ana e saj duhet të aplikojë pasaj lehtësira për investitorët e huaj në Shqipëri në shkëmbim të hapjes së vendeve të punës. Prandaj, kjo shive dhe një rrugë tjetër e hapjes së vendeve të punës është që zhvillimi i modernizimi i sistemit të formimit profesional, sepse në Shqipëri ne themi që kemi një popullsi të arsimuar, rini të arsimuar, të shkolluar, por ne nuk kemi një rini të përgatitur teknologjikisht dhe profesionalisht për të punuar në ata sektorë që nesër do të përbëjnë prioritetin e zhvillimit të ekonomisë. Dhe po të pyese, pra po të na pyesin ne shqiptarët, thonë që ne kemi një brez të ri shumë të edukuar, shumë të formuar, të gjithë me shkolla, me diploma, nga 2-3 universitete, por ne nuk kemi, por po të pyesësh investitorët e huaj që vinë në Shqipëri. Kompanitë e huaja që vinë në Shqipëri, madje edhe punëdhënës si shqiptarë në disa sektorë me teknologji të përparuar, ata thonë që ne nuk kemi mentor. Dhe unë po ju përmend rastin e një kompanie të huaj në kompanie vendase në teknologjinë e informacionit, e cila mori në punë studentë diplomuar nga universiteti, pra në informatik, dhe të cilët ishin të papërshtatshëm për kërkesat e saj, dhe ajo është bërë, i futi 6 muaj në një trajnim profesional falas dhe pastaj i vuri në punë. Pra, a mendoni nga këtu duhet të nisë nga arsimi profesional? Duhet të rrijë nga arsimi dhe formimi profesional dhe modelet, dhe nëse shikojmë vendet me nivel papullsie të ulët si janë Gjermania dhe Mbretëria e Bashkuar, pra një nga çelësat është edhe formimi profesional. Por formimi profesional në deg që i paraprin zhvillimit ekonomik dhe i mbështetur nga burime nga sektori privat, pra duhet që punëdhënësit, investitorët dhe kompanitë, korporatët, kompanitë e shërbimeve të prodhimit në Shqipëri duhet ta ndjejnë nevojën për të formuar njerëz. Nëse ata nuk e ndjejnë këtë nevojë, atëherë ata nuk mund të kërkojmë që të financojnë këtë sektor. Profesor, do doja edhe mendimin tuaj në lidhje me shtyrjen e hyrjes në fuqi të ligjit për statusin e nënpunësit civil. Sa ndikon kjo në sistemin e mbrojtjes shoqërore tek individët? Nuk ka ndonjë lidhje të drejtë. Duhet të kuptojmë një gjë që sepse shpesh ka një keqkuptim në publik. Në lidhje dhe nuk do e lexova dhe dje par dje në një gazetë që thoshte që vendet e punës që kanë dispozicion administrata janë shumë më të vogla se sa numri i votave që ka marrë kjo majorancë. Nuk ka asnjë lidhje midis shërbimit civil, administratës publike dhe vendeve të punës në administratën publike me politikën për hapjen e vendeve të punës. Kur kjo majorancë ka premtuar që do hap 300.000 vende pune, nuk ka thënë që do heq 300.000 veta që janë në punë dhe do vë 300.000 të tjerë. Të hapim politika dhe premtimi solemn dhe i guximshëm politik, kombëtar dhe shoqëror për të hapur 300.000 vende pune, do të thotë
që 300.000 vende pune të reja, pra 300.000 njerëz që janë jashtë tregut të punës, do të futen në punë gjatë 4 viteve. Ky është premtim, ky është përmbajtja e këtij premtimi. Pastaj ligji i shërbimit civil ka të bëjë me faktin e kush do të okupojë këto vende të punës që janë, sepse 80.000 vende të punës në shërbimin në administratën publike janë. Tu është problemi kush do të zë. Qeveria që iku thotë që i kisha unë, se i kisha njëri më të mirë, kuptohet që zë majorancë si vjen, do ketë vendet e punës, ka një pjesë funksionesh politike, politik bërse që i takojnë njerëzve të saj, që është shumë normale, por ka pasaj edhe vendet pune që ku do të jenë njerëz që janë apolitik, apolitik në sensin që nuk janë në shërbim as të majorancave, as të partive politike, por që janë në shërbim të shtetit. Dhe pasaj ligji, unë mendoj që ligji shtyrja e zbatimit të këtij ligji ishte në funksion të kësaj, në funksion të gjetjes së burimeve njerëzore dhe kapaciteteve institucionale më të mira, më të qëndrueshme dhe më të zhvilluara për të përballuar misionin që do ketë administrata publike në Shqipëri. Pra, duhej një farë, si thua, moratoriumi për të reflektuar pra cilat janë këto vendet e punës, cilat janë detyrat, cili është përfshirimi punës i gjithë këtyre vendeve të punës, dhe pasaj se si këto vende pune do mbushen, si thua, ose do plotësohen nga njerëzit më të përshtatshëm, më eficient, më produktiv, më të motivuar, më të kualifikuar për të shërbyer vendet, për të shërbyer shtetit dhe për dhe shoqërisë. A mendoni se ka ar momenti që pavarësisht ndryshimeve në qeveri punojnë si të mbetet i pacënuar dhe mos të ndodhin këto të cilat janë paraqitur edhe nga media, pra kohë të fundit, pastrimet në administratë, ndryshimet e stafit dhe të punëtorve. Këtu do të dalojmë një, këtu kuadri ligjor ose korniza ligjore për garantimin e kësaj që thatë ju ka vite që ekziston. Problemi është që qeverit kur vinë kjo është edhe instinktive dhe natyrshme, u shkon mendja gjithnjë për ndryshime edhe në administratë, në vendimmarrje, në njerëz, në institucione etj., në struktura, bëjnë organigrama, bëjnë struktura të reja, gjë kërkojnë njerëz të rinj, gjë që është një element i zhvillimit dhe i progresit. Pra, që një qeveri, një majorancë të kërkojë gjithnjë e më shumë njerëz të kualifikuar për të bërë punët që vinë në rritje. Por që ajo që nuk duhet, me cilën nuk duhet abuzuar, është që punonjës që janë korekte dhe punonjës janë me kreditet e nevojshme për të bërë punën e tyre, unë mendoj që qeveri duhet të jenë indiferente ndaj pikpamjeve të tyre politike. Ata pikpamjet e tyre politike ti mbajnë në shtëpi, me fëmijët, me njëri tjetrin, dhe ti tregojnë kur shkojnë në dhomën e fshehtë të votimit, ndërsa kontributi dhe shërbimi i tyre publik duhet të jetë i qartë, transparent, në shërbim të administratës, të shtetit dhe të qeverisë të cila drejton vendin. Në qartë, pyetja e fundit për ta përmbledhur, cilët janë ato individa po personat më të pambrojtur nga sa i përket sistemit të mbrojtjes shoqërore në vendin tonë? Ato që vuajnë më shumë pasojat? Tani, dy përgjigje janë në mënyrë abstrakte të varfrit. Po tani, ku janë të varfrit? Të varfrit janë, si pas studimeve që janë bërë në Shqipëri, enklavat e varfris, janë kryesisht në zonat malore, në zonat e thella, dhe në pjesën në veri lindore të vendit. Vazhdon të jetë larg dhe në familjet e mëdha. Edhe familjet e mëdha dhe popullsia e parësimor. Tani në Shqipëri ka një debat të madh publik për shifrat e papunësisë dhe të varfërisë. Unë mendoj që 23 qershori e dha përgjigjen se cila ishte e vërteta. Faktikisht papunësia në Shqipëri nuk ishte në shifrat zyrtare. Pra, nuk mund të pretendojmë në Shqipëri të kishim një papunësi në nivel papunësie 13%. Ashtu si që varfëria në Shqipëri është më e madhe se sa pranohet zyrtarisht. Plus që nëse, por defekti është që varfëria dhe nuk matet, sepse ne kemi që në 2008 që nuk është bërë asnjë studim për matjen e nivelit varfërisë. Dhe operojmë me dhënat vitit 2008. Dhe në Shqipëri pretendohet që ka ndodhur dhe çudia që varfëria është ulur por papunësia nuk është ulur, sepse po të shikojmë dinamikën e uljes së varfërisë. Nga dinamika e uljes papunësisë, del që varfëria ulet më shpejt se papunësia. Si ka mundësi që të ulet varfëria dhe të mos ulet papunësia, kur burimi kryesor i varfërisë është mungesa e punës. Kështu që unë mendoj që, pra duke dhe
Shqipe, e mbërde studime dhe ku janë dhe qarqet më të varfra, që mbeten aktualisht qarku i Dibrës, qarku i Kuksit, dhe qarqet pra në veri të vendit, dhe në Shqipëri ka një lloj edhe varfëria në Shqipëri ka një lloj konotacioni territorial, pra pjesa verilindore e vendit është me varfra, dhe pjesa bregdetare dhe qytetet e mëdha kanë nivel për shkak edhe zhvillimit dhe favorizimit të burimeve më të shumta. Është qartë. Të... Përveç të varfërve, kush renditet? Po pensionistët. Mm-hmm. Pensionistët janë shumë të pambrojtur sepse për shkak të mungesës së kombinimit të shërbimeve publike për pensionistët me politikat për rritjen e pensioneve. Dhe siç tash duke ditur që shumica e pensioneve tentojnë drejt pensionit minimal dhe skema e pensioneve po komprimohet drejt pensionit minimal, pensionistët janë shumë të pambrojtur dhe janë situash në valën e parë të një goditje të mundshme nga pasojat e krizës ose të zhvillimeve të paqëndrueshme ekonomike që mund të ndodhin në. Kemi shtresa të tjera vulnerable të cilat po ka pasaj mund të flasim për brezin e 60-65 vjeçarëve të cilët kanë një pjesë të cilat kanë nivel shkallë papullsie më të lartë. Mund të flasim për familjet e mëdha dhe një grup tjetër të rrezikuar përbëjnë edhe grupi njerëzve të parësimuar, të cilët janë në periferi të tregut për shkak të mungesës së aftësive. Dhe ajo që po ndodh në Shqipëri është që vetë varfëria, pra mungesa e politikave inteligjente për ulin reale të varfërisë ka krijuar, ka bërë që popullësia e Shqipërisë dhe politika e Shqipërisë të bien në kurthet e varfërisë. Domethënë që rritet popullësia e papunë, të papunët u mbasin aftësitë dhe të varfrit dhe varfëria riprodhon varfëri. Dhe nuk është rastit që enklavat e varfërisë kanë ngelur pa ato gjatë 10-15 viteve të fundit. E qartë, profesor, unë ju falenderoj shumë që ishit në studion e Radios Albania News për të trajtuar të gjitha këto çështje të cilat mbeten aktuale dhe problematike sa i përket shoqërisë shqiptare. Edhe unë ju falenderoj për mundësinë që më dhatë për të diskutuar me publikun për këto çështje. Dëgjues të nderuar, vazhdoni të qëndroni në valët e radios së vetme të rësisht informative në vend, e cila ju informon 24 orë në 24 me lajmet më të fundit nga vendi, rajoni dhe bota. Në këtë moment do të keni një hapësirë të shkurtër publicitare.